Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rreshje shiu, rreshje të paktë dobore dhe vranësira. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 grad Celsius. Era do të ofrojë me drejtim veriperëndim verilindje me shpejtësi 1 deri në 6 metër për sekond, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime 1 deri në 2 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 9 deri në 14 grad Celsius. Kukës 1 deri në 4 grad. Peshkopi 4 deri në 11 grad. Tiranë 8 deri në 11 grad Celsius. Durrës 10 deri në 12 grad. Kavaj 11 deri në 12 grad Celsius. Elbasan 7 deri në 10 grad. Berat 7 deri në 10 grad Celsius. Korç 1 deri në 3 grad. Vlorë 9 deri në 13 grad. Gjirokastër 5 deri në 9 grad. Sarandë 6 deri në 11 grad Celsius.